have time for questions. Nga kryeqendra evropiane vazhdojnë të vinë paralajmërime për mundësinë e tensioneve në Kosovë. Një koment të tillë nga Brukseli e ka bërë të premten edhe shefi NATO-s Jens Stoltenberg. Ai ka përmendur Kosovën dhe Bosnjën si dy vende me siguri të brisht në Ballkanin Perëndimor. Sipas tij, rreziku për tensione në këto dy vende ekziston akoma. Peace and stability. Situata në rajonin e Ballkanit Perëndimor mbetet e brishtë. Dhuna që ka shpërthyer në Kosovë ishte e papranueshme. Kjo ka bërë që NATO ja menjëherë të angazhoj forca shtesë në Kosovë. Ne kemi punuar ngushtë me Bashkimin Evropian si në Bosnjë ashtu edhe në Kosovë. Por gjithashtu, ne me praninë ushtarake në Kosovë mbështesim dialogun e nisur nga BE-ja. Dialogu është vetëm ja rrugë përpara për të gjetur një zgjidhje të qëndrueshme. Peacekeeping. Këto komente, shefi NATO si ka bërë pas takimit me kryeministrin e Malit të Zi, Milojko Spajic, i cili ka thënë se për vendin e tij, stabiliteti në Kosovë ka rëndësi të veçantë. Jemi të gatshëm për të forcuar pozitën tonë në Kosovë. Ne mendojmë se situata është shqetësuar kohët e fundit, por siç e kemi diskutuar, jemi gjithmonë të gatshëm të ndihmojmë dhe është në interesin tonë të thellë kombëtar që ne të ruajmë paqen në Kosovë. Gjatë takimit, thuhet se është diskutuar situata në veri dhe sipas shefit të NATO-s, alianca është e gatshme të dërgojë trupa shtesë nëse kjo tregohet e nevojshme.